Kemi të fa shumë special sot, në fakt, edhe kemi, vetëm që kemi mikë edhe duam shumë, nga nga tjetër e vlerësojmë shumë profesionalisht, që më kote eftojmë edhe unë dhe Arjola shpesh sa ishë në epe mundësia, dhe sa ishë a i ka mundësi të vinë, në fakt, se të marrë një shqere në mëngjes nuk është misioni letë, se duke pa të parasysh që nuk është e zgjohet gjithdo ditë herët. Që kemi? Mirë mëngjes. Ditë e re me plotë dje, me plotë energji, nuk e di Arjola çfarë ka, nuk para më fton, me gjitha të Jo, po me dhe që shqiptuari vetëm që mund të rrë aqë shumë rahat ka i holtuku, do më thënë që... Shumë gjatë. Nuk e sigur është bërë enkas për mua. Se gjatë jeti Gjani? Po, dy. Dy fiksa? Dy metra. Në kokë, dy kur thonë, ke parë së shumë, a, ishtë dy metra. Dy metrosh. Kuptim në partë fjallet. Po, po. Një gjendje mirë se erdhe, edhe faleminderit shumë që erdhe mbi gjitha, se po flisnim para se të hynim në live që ke probleme shpesh kur zgjohesh herët apo? Po, sepse unë jam pak, le të themi, person që e jetoj natën, edhe më pëlqen, domethënë që kam një orar timin, le të themi, kështu që është pak sakrificë zgjimin e gjithë. Ç'është orari jot i zakonshëm? Çfarë orë zgjohet Gjani? Jo, zgjohem herët, nuk është se nuk zgjohem herët, po për qenë i përpikt me orare, sidomos kur ka kështu transmetime live, më duhet që të zgjohem shumë më përpara, për të përgatitur. Tani herët është relative, se herët e quajmë ne që zgjohemi në orën 5 të mëngjesit. Në 6:30 për mua është herët, zakonisht në 7. Ti zgjohesh në 6:30 në 7? Jo, unë zgjohem në 7 e çerek, por që sot jam zgjuar për ju në orën 6. Wow, jesh shumë mirë çerek. E po ja pas ka vlej të rëz, Gjimi i sot, kështu që falemderit shumë. Falemderojmë Lilin që është nona e inserteve, që është kërredaktora jonë që është e paparë në faktë në gjithë e informacioneve. Mirë Gjani, si që të thadhe në inserteve, si që thashmë dhe gjithë e dim, ke eksperimentuar në shumë Fusha. Në shumë profesione një jetë, në shumë fusha një jetë. Ke kënduar, ke modeluar, ke prezentuar, dhe ke prezentuar disa... Edhe sa bugu këndon. Aha. Ka kënduar ke një program tjetër që kam patur unë që bënim gjellën aty. Edhe ka kënduar shumë lezetshëm. Vetëm sa unë nuk bëra gjellë, po më shumë performova, këndova dhe bëra ca domate kështu interesante të vogla. Ai mori kalon nga brenda. Nice, po që këndon shumë bukur, ëh. Rarova, atë që është biti bëra? Që po kishe shumë fusha. Këdo veqoje si të preferuar në të në? Po, janë gjitha që, në më thënë, kanë të bëjmë me komunikimi, nuk janë rastësore. Varet, sigurisht, kur je fëmi, ke qeftë provosh disiplinat të ndryshme dhe në base i gjenë veten diku. Për mua, kënga ka qënë një paspartu për shumë gjëra tjera. Pas taj, kështu që ka dhe mundësin për të rritur disa realitete. Në Itali ishte një mënyrë shumë e mirë për të integruar. Moda, çuditërisht në Shqipëri, kujtohet ende tek unë edhe në base evidentohet për shkak të fotove që vinë nga këto arshiva, por që ka qenë shumë parë. Sa i kujdeshëm që je o Gjani në Luk, kam përshtypjen ti je me atë teorinë dhe idenë që duhet jemi të gjithë në fakt, që nuk ke një shansë të dytë për të dhënë një përshtypje të parë. Unë mendoj që përshtypja duhet të vijë nga brenda, pra duhet të jetë diçka që ta kesh si një... Përshtypjen e parë nuk ta shef njeriu si e ke shpirtin, o, si e veshur të shef. E shikon këtë, por kupton më shumë nga sjellja më pas, sepse jo të gjithë din ta veshin një xhaket. Edhe ky është një problem që i përket, kam përshtypjen, mbi të gjitha shoqërisë tonë të sotme, që duan të vishen me petkun e diçka që nuk janë, mirë po shumë shpejt demaskohen. Kështu që ajo pjesa, po patjetër, ajo pjesa e të dukurit bukur kërkon një përmbajtje, se përndryshe shndrohet në antivlerë në mënyrë më të shpejtë. Vishet bukur të anë, ha? Po patjetër, po si zvishet. Po dhe po mos pëlqen dot ai se them dot. Jo, po qeu shumë kjo që sapo tha, po prandaj. Në fakt jetojmë në një vend që realisht ka probleme të tilla, edhe më vjen mirë që japim si temë, sikisha menduar. Ka gjithandej shohim njerëz pa dallim gjinie që realisht pretendojnë të jenë diçka që nuk janë, duke u veshur shtrenjt ose duke postuar foto në Instagram me çmime të larta, është krijuar një jetë paralele, le të themi. Njëkohësisht ti bën një jetë që është shumë e këndshme, se unë rrokon sta disa e ke, as nuk e di sa të ardhurat në muaj ke, po ama duke që bën një jetë shëndetshme, vishesh mirë, jeton mirë, ushqesh mirë edhe frekuenton vende që janë të mira. Pra mirëqenie. Që quhet mirëqenie ndryshe. A ke ndjenjën veten të krahasuar me njerëz që në fakt janë zero përpara asaj që ti vet pretendon se je, ama të krahasoj me njerëz të tillë ose si të tonë ti ta bësh diferencen në një vend që është imbushur plot me njerë si përfajsor, kur në fakt ti si e i tjilë? Por duke të ujeton njësej si ta? Duke sepse... Po pra, më vërën vështërsi, Dani, sepse ka shumë tema në një temë. Duket sepse jemi gjithë të joshur nga e bukura edhe duam të ngjajsojmë të marim nga jeta e tjetrit pa e ditur se qëfar ka pas saj.
vitet e fundit, ose më tepër jeta ime në Shqipëri është lidhur ngushtë me jetën televizive, kështu që për shkak edhe të formatit tim, Belmondo më duhet që këtë botën e bukur unë ta jetoj në vetë të parë dhe pastaj ta përcjell në publik. Mirë po përcjellja në publik bëhet në fundjavë, kështu që gjatë javës mua më duhet ta jetoj këtë gjë, edhe kështu që duket si shumë e bukur, por paralelisht ka gjëra dhe aspekte të cilat janë reale, sepse unë nuk jetoj në një planet tjetër. Unë jam këtu me problemet, me të mirat dhe me të këqijat e gjës, kështu që sigurisht jam tip që jam mësuar të vishem me të mirën, të shoh gjërat në aspekte pozitive, të dashura, mundohem që dhe relatat po ashtu t'i ndërtoj në mënyrë konstruktive, pa harruar këtë misionin e të bukurës, po e bukura jo vetëm në estetike, por mbi të gjitha në përmbajtje, që ka të bëjmë ato gjërat e vogla, të përditshmes, kështu që këtë gjë ne e pasqyrojmë pastaj edhe në rrjetet sociale ose në forma të tjera në të përditshmen tonë dhe duke sikur është diçka që është e largët ose mund të josh, por që ka dhe vështirësitë e veta, ka dhe aspektet e tjera, po arjo. Më duket se nga çfarë shohim në Instagram, përputhet më së miri dhe shumë bukur me titullin e programit që ti realizon, Belmondo. Është programi i parë që ti je prezantues i vetëm pa bashk prezentues në të? Po, është i par si rritur, sepse sigurisht që kam përvoja në fëmijëri në lidhje me televizionin, por si rritur dhe në këtë lloj konteksti është i par jo vetëm si moderator, por edhe si autor dhe i patentës dhe i përmbajtës, pa tjetër. Më mirë vetëm apo më mirë me bashk prezentues? Po varet, ka aspektet e ndryshme, varet nga formati. Ka formatet të cilat, sidomos në këtë zhanër, kërkojnë një loj sintonie për ta jetuar bukur gjithë shka në 360 gradë. Pra atët shka ti përjetonët përdiqme, të jesh real kur e transmiton. Edhe kjo jo gjithmonë është mundur, sepse askush prej nesh nuk është perfekt, kur punohet në grupë, sigurisht që ka ritme pune, mënyra, konceptimet të ndryshme, dhe një farë mënyra mund të edhe të sënojnë atë përmbajtjen, kontentin. Kjo s'do thot që kur je vetëm e bën më mirë, ose e bën ndryshe, por ngarkohesh me një përgjegjësi për cilin në fund të javës je i vetmi përgjegjës. Kështu që mua m'pëlqen të jemi i vetmi përgjegjës. Kjo është e bukur. Ta largoj unë këtë kelën, mos ta mbaj kështu afër. Ku ka që më të bukur ta ndash përgjegjësinë? Po, është gjë me cikla, se edhe unë mua më desh një periudhë për të qenë pasaj për të kuptuar që mbase duhet vinte momenti për të qenë vetëm. Kështu që nëse ti e ndjen se e ke pjekur këtë periudhë, mund të vazhdosh vetëm, po. Unë shqyr që e kam të mërë dash sa i mirë. Jo, me gjellën e kemi mbyllur. Shiko sa i mirë që është o Gjani. Ndërit, mirë. Po qa fati pata unë kështu? Fat se didi? Jo, jo. Fat mirë. Pra. Në shqyrësimi kështu live këtu. Gjani, në fakt, më vjen mirë që së fundi, si që pojë thua dhe vetë, në fakt, te Belmondo t'je dhe autore dhe ideatori i kësaj gjëje, edhe që ke marrë dhe patentën, po thonim, po? Kësaj gjëje të madhe, se nuk e ke i denë se qëfar impenjimi që është, është i gjë shumë me madhe, sa jo qëmë. Dhe përndaj, përndaj të pyes, pra ti ke shumë kohë që je pjesë e ekranit, edhe gjithë një ke qenë rritje, në fakt, nuk shërë e parë që prezentoj qka vetëm, se nge ftuar njërë të kajë gjëja me fashion. E kisha arruar. E pra, ka që shumë bukure. Se majmë në si queshe. Shopping Night. Shopping Night. Edhe aty autor dhe ideator e tjerë. Po, nga nga tjetër them, a është e vështirë për një mashkull si ty që tjetë i sukseshëm në Shqipëri? Kurse mashkull si ty kanë fjallën për i edukuar, diplomat në të folur, i qetë, as pak i zhumëshëm, për e profesional nga nga tjetër. Se zakonisht e nësuar të shojmë që duhet në njështë këtetat në njështë për t'i marrë gjërë. Agresiv për të arritur. A ke patur të vështirë ti që t'arish? Jo, them fatë mirësisht, jam kështu, sepse jam bërë i domosdoshëm, dhe më thë nuk ka të tjerë me këtë loj mënyre pune, kështu që varet nga zhanri, Gjilvi, sepse është diçka që jo çdo kush mund t'a bëjë dhe të kërkon edhe një loj qetësie ose një loj pregatiti, një loj bagazhi. Në Shqipëri jemi mësuar me formatet tjera, ka një fokus në formatet të tjera, ishte një risi kur unë pare 5 vitesh nisa këtë loj përvoja dhe mendoj se kam pjekur duke shënë, dhe më thë me këm në tokë, në base kjo është dhe arsye sepse ka një gjatësi dhe ka një rritje, sepse kam dashu gjithmonë si jelë diçka që realisht më përfajsone, kam si një lëkur të dytë. Ndërsa vështërësit në karakter, ose paragjykimet, ose janë dhe është mirë që janë, sepse ti japin mundësin që atë suksesin ose atë pjesë të vetë kënaqësisë ti mund edhe ta vesh në diskutim në momente kur ka këshu opinionesh ose diskutime, që
edhe pse mund të duken si kritika që nuk emancipojnë, por ty si njëri të japin mundësinë për që më me këmbë në tokë edhe për të ngjitur ato shkallët dal nga dalet, tu thua, "Okej, jam në këtë realitet, po mundohem të marr më të mirën, por kjo s'do të thotë që nuk duhet të dëgjojmë apo të shohim përreth." Kështu që nëse të shohim në të gjithë emisionet apo programet që ti ke zhvilluar përgjatë karrierës tënde, shohim se ti në fakt je një nga ata personazhe që ke stabilitet dhe ke qëndrueshmëri në programet e tua. Pra nis diçka dhe nuk e lën në mes. E mban për disa vite dhe e mban mirë dhe e mban fort. Ka qenë një filozofie jotja kjo që të kesh qëndrueshmëri në programet që ti do realizosh apo kështu ka ardhur dhe këto kanë qenë propozime dhe oferta? Më vjen mirë që e dëgjoj këtë sepse është diçka që në fakt unë e përjetoj dhe s'kam bërë asnjëherë kompromisa as me sipërmarrësit, personat që më kanë hapur dy herë për të qenë në ekran, as me veten, por të vetëm aspekt që unë kam patur gjithmonë në rang të parë, ka qenë publiku. Për mua publiku dhe e vërteta tek ta është më rëndësishme. Mund të kem hequr shumë nga vetja duke vazhduar diçka që mbase nuk më joshte shumë, por kam dashur që ta respektoj atë për sa kohë më kam mbështetur, kështu që është çështje ciklesh. Në momentin që mendoj se është përmbyllur një cikël dhe kam mbritur ajo gjëja që duhet të mbri, në ekran, atëhere e kam përfunduar, le të themi, këtë mision tim dhe kam vazhduar në një hap tjetër, shpeshherë edhe duke guxuar, por fatmirësisht kam gjetur njerëz që më kanë mbështetur, sikundër është edhe Klan dhe Klan Plus sot, që këtë iniciativë timen e kanë mbështetur dhe e kanë promovuar që të jetë një hap tjetër, një hap drejt diçkaje ndryshe, më të madhe. Dhe sigurisht që unë jam mirënjohës pjesës së publikut dhe e vazhdoj këtë gjë, por më merr shumë nga jeta ime private, kështu që jam, le të themi, në një dilemë mes asaj çka është mirë për ta vazhduar, për atë kompletimin që na jep artistikisht ose profesionalisht, por e dim shumë mirë se çë zgjimin e mëngjes apo aspektet e tjera që sigurisht tani duket sikur po përkëdhelemi, ëh, këtu, po që se ka dhe punë të tjera që kanë aspekte shumë më të rënda se tonat, por sigurisht që janë disa sakrifica që në harkun kohort e kupton kalon 30 apo 35 dhe thua çfarë kam bërë. Por një që janë gjëra që ne se kemi hasur ende dhe kemi shumë vite për të përjetuar. Patjetër, unë paktën një 15 vjeçare kam. Kështu që kjo është, por mundohem që ti pjek një herë marrëdhëniet, edhe duke u vetë sakrifikuar për të qenë real me atë çka po ndërtoj. Përndryshe, nëse nuk më pëlqen diçka, nuk e bëj sigurisht, nuk është se kam, domethënë, bëj kompromisa me këtë gjë. Por atë që bëj, unë e bëj me shumë dashuri dhe dua vërtet, për ndryshe se bëj. Një shumë. Përmendet paketën private. Jezus, du zotë. Po s'kam. Nuk ke një jetë private. S'kam këtë jetë të bukur, këtë botë të bukur. Jo, të gjithë e gjejmë kohën kur dua. Po jo, të gjitha mund t'i themi në mëngjes. Pa të remësue, s'kam. Jo, për të isha kave. S'kam për publiku, për të andar me publiku. Nuk kam diçka konkrete që mund të andaj në këtë moment. Shumë mirë. Ne urojmë që ta kesh shumë shpejt. Faleminderit shumë. Gjani, a vesh tuta ti? I vesh dhe jam qesharak, sepse kam një portament, do më thënë një mënyrë, më duket sikur kam diçka që shkon edhe nuk ditri me tuta, por që e bëjnë do njëherë edhe sepse jam gjatë gjithë ditës, do më thënë, i kravatosur e kështu dhe kam nevoj të jenë pak më komod edhe ndodhë që me shokët në mbrëmje, në shkojnë një barë për një birë në një gjë kështu, edhe shkojnë me tuta dhe gjithë që më shikë, duke bëjë shumë lidhje. Keli ta pyet se Ana Venturi më duke të kishtë bërë një deklarat tila, apo jo keli? Pyetën Ana Venturi, i thanë që a vesh në njerë, do you ever wear sweatpants, a vesh në njerë tuta, i thanë, edhe kjo, no. Kur të vesh tuta? Interesante, në fakt, po gjithës si, asaj i rrisa, e ka mundësin. Mirë, Gjani, kam përshtypjen që jemi drejt fundit, kështu që përpara se të uroj një ditë shumë të këndshme dhe të falenderoj shumë që erdhe këtu. Është kënaqësi për mua, unë ju përgëzoj, edhe mbi të gjitha kam parë një qasje, dua të ndalem shumë pak të ky aspekt, sepse gjithmonë më pëlqen si konsumator, si teleshikues, të shoh formate që kanë në brendi jo vetëm informimin, por edhe edukimin, edhe promovimin e talenteve të reja dhe asaj çka është Shqipëria nesër. Kështu që ju përgëzoj, më duhet përgëzoj
sigurisht bëj kenin për gjithçka dhe më vjen mirë që keni fatin të punoni me të, kështu që ju përgëzoj për këtë iniciativë. Na bashkuan fatet se dhe po bëjmë fuqin tani. Të drejtë. Si nuk kosëm bashkimi për fuqin, kështu që më vjen mirë që mendon kështu edhe faleminderit shumë qartë. Faleminderit juve për ftesën. Ne këshill për të dhënë çunave si të vishën paradite kë? Jo, absolutisht. Ndjehuni vetja, vishuni si të dëshironi. Okej. Gjani, faleminderit shumë edhe suksese me projektet e tua që janë të shumta në numër se ne shohim Belmondon, po sigurisht që ti ke edhe angazhime të tjera, kështu që suksese. Faleminderit.